Përshëndetje të nderuar televizionistë e Mise Bashku me intervistën e radhës në ekranin e servisit publik. Të frymzuar nga veprimet e fundit për mos respektimin e emrin e ri kushtetues të shtetit me tekst të veçantë në tabelën e Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale, vendosëm të shtellojmë edhe një prizëm tjetër. Deri ku jemi me implementimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve në për institucionet shtetërore, qoftë në për tabelat shtetërore ose brenda institucioneve dhe ku ngjesim? Për herë të parë bashkëbisedojmë me drejtorin e ri të Inspektoratit për përdorimin e gjuhëve, Fatmir Iseni. Mirë se takohemi, zotëri Iseni, faleminderit që pranoi ftesën në TV Modium. Mirë se u gjeta, ju faleminderit për ftesën. Zotëri Iseni, si inspektorat që jeni themeluar me shumë vonesë para vitit të ri, e që ndodheni ende në fazë të ekipimit, qoftë kuadrovik ose hapsinor, të themi, më tregoni fillimisht, a keni bërë përgatitur planin konkret se si do t'ja filloni punën? Shuat, do të fillojmë prej fillimit, domethënë unë si drejtori i Inspektoratit për përdorimin e gjuhës jam emëruar me 28 dhjetor 2019 dhe prej datës së emërimit tim unë më njëherë fillova me procedurat e regjistrimit të Inspektoratit në regjistrin qendror, pasandaj me periudhë 15 ditë përgatita planin e sistematizimit dhe organizimit të punësuarve në Inspektorat. Domethënë plani i sistematizimit dhe organizimit kam paraparë 75 të punësuar, nga të cilët do të jenë 32 inspektor. Dhe kam... Do të bisedojmë edhe për punësimet, po zotëri Iseni, besoj se për 2 muaj në kryet e këtë institucioni, veç më keni pasqyrën e qartë, të themi se si paraqitet gjendja në për, me implementimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve në për institucione, këtë e them duke ditur edhe kontaktet që i keni vazhdimisht me edhe autoritetet të tjerë. Gjë normal, unë kam qenë në kontakt me njerëz, dhe më thënë, kam, jam interesuar për çështjen e institucioneve të cilët e respektojnë ligjësinë, por prapë se prapë unë du të jalë kohës, për arsye se qëllimi i inspektoratit është që inspektorët, kur do të dalin në teren, do të bëjmë mbikëqyrjen inspektuese të gjitha institucioneve, atëherë do të kemë unë një pasqyrë më reale se sa respektohet gjuha shqipe në të gjithë institucionet shtetërore. Nuk besoj se nuk e dini, por sigurisht e keni informacione prafarësisht se sa është. Më intereson sa institucione shtetërore, në bazë të informacioneve që keni ju, e kanë kryer obligimin ligjor. Kanë vendosur tabela dëgjësore, kanë siguruar vula, dokumente tjera dëgjësore në fund të fundit dhe duhet të bëjnë edhe përkthimin e veçfaqeve të institucioneve dhe sa prej tyre nuk e kanë për këtë dhe për çfarë arsye? Sigurisht e keni informacione. Po, parafërsisht kemi disa informacione, dhe me thënë ka shumë institucione, dhe me thënë që e kam bërë, e respektojnë digjusin duke filluar nga tabelat, vullat, vepfaqet, aktet ligjore, nën ligjore që shpallën e gazetën zyrtare, por ka disa institucione shembul që ende nuk e respektojnë atë, por... Në përqindje? Përqindje nuk mund të them për momentin, për arsye se prap do të ceki, do të kem pasqyrën reale deri sa inspektorët të dalen në teren, atëherë unë si drejtori inspektorit do të kem një pasqyrë reale të gjithë institucioneve për respektimin e gjuhës në institucione shtetërore. Sa institucione kanë fobi nga përdorimi, implementimi i gjuhës shqipe? Po shi që mund të themi, shembull, nuk dua ta them atë që kanë fobi se të gjithë institucionet, domethënë ato janë vlera demokratike evropiane të cilat të gjithë institucionet duhet ta respektojnë ligjin, ajo është prioritari të gjithëve institucioneve. A ka vullnet? Ju më falni, a ka përkushtim institucional për të zbatuar ligjin në praktikë? Po, besoj që ka. Si do të funksionoj kjo inspektoriat që e përmendit tani, me qëfar sfidesh përbaleni aktualisht? Shqo, sfidet të cilën jemi përbalu në këndë periudhë, shemë lumë bisedoj pre periudhës, dhe me thënë, kur kam filluar regjistrimin e institucionit, dhe me thënë, se duhet të drejtohesh të gjitha institucioneve me informacione, me kërkesa, s'kan qenë do të thuash do një sfit, shembul për arsye se kun ka pas një përparësi, përsi unë e vjen nga një, kam punuar 9 vite në Ministrinë e Financave dhe punët administrative për mua nuk kanë qenë problem, edhe për atë arsye nuk besoj që ka pas unë do një sfit, edhe pse ndoshta ka pas do një sfit, shumë e vogël e kemi të kaluar shumë shpejt. Përmendët se keni kërkuar nga institucionet, qëfar kërkuat nga institucionet shtetërore? Po dhe më thënë... Keni drejtuar me letra më për... Po dhe... Pasi bisedohet për inspektorat, dhe më thënë një drejtorie sa po formuar, ne ju drejtohemi të gjithë institucioneve duke kë informacion se ki inspektorat duke ka filluar me punë, dhe më thënë pëlqimet për hapjen e konkurseve që janë të merën nga Ministria e Financave, nga Ministria e Informatikës dhe Shoqërisë Administrative, ka shumë procedura administrative për të arritë atë, të vendosh një inspektorat
të funksionojnë në mënyrën e duhur. Çfarë rol do të ketë Këshilli Mbikëqyrës Inspektues? Këshilli Mbikëqyrës Inspektues do të bëjë trajnimin e inspektorëve, i cili trajnim do të jetë 3 mujor në pjesën e përgjithshme dhe 9 mujori do të jetë trajnim i cili do të jetë inspektorët që do të ndjekin gjithashtu trajnimet dhe do të jenë të licencuar në bazë të gjuhës, sepse ne deri tani nuk kemi pas inspektor në që do të jenë të licencuar në bazë gjuhës. Kjo është hera e parë, domethënë, edhe kjo është e gjitha në sa i përket Këshillit Mbikëqyrës. Si është parashikuar të bëhet përzgjedhja e inspektorëve mbikëqyrës? Përzgjedhjen e inspektorëve mbikëqyrës duhet ta bëj unë me që do të hapej konkursin mbas kushteve, dhe më thonë se cili ka të drejtë të konkuroje, prap kuadrat më të mira do të jenë të pranuara dhe në bas atyre unë do jem ai cili do të caktoj se cilët nga ata do të ndjekin trajnimet dhe do të bëhen të ardhmen inspektor. Kur do të hapni konkursin? Konkursi do të jetë sonde pas ora 24, dhe më thonë fillim prej nesër konkursi është i hapur. Më tregoni sa buxhet keni në dispozicion për të bërë punësime në fillim dhe sa prej tyre do të jenë inspektor? Për momentin, buxhetin e kemi 10.200.000, ku për 5 milione diçka janë vetëm për punësime, edhe njëherë do të atëseki, tash do të kemi shembul 5 inspektorë që do të bëjnë mbikëqyrjen inspektorëve të ndjekin trajnimet, a në bazë të sistematizimit që e kam para parë, dhe me thënë, do të jenë 35 inspektorë. Po të gjitha këto, dhe me thënë, inspektorët për t'i punësuar të gjithë, do të kemi buxhet. Me ribalansin e buxhetit, besoj që në periudhë shumë të shkurtër do të hapim edhe njësi rajonale që e kanë paraparë në sistematizim, Tetovën e kanë paraparë, Kërçovën, Kumanovën dhe Shkupin si njësi rajonale dhe një njësi rajonale Shkup. Zotëri Seni, nëse referohemi faktit se sa kohë duhesh të themelohet inspektorati i cili ju drejtoni tani, pyetja e radhës është ose dilema e radhës është çfarë rezultatesh mund të presim ne me 5 inspektorë në fillim, të cilët ende presin punësimin dhe për të vjuar më pas edhe me trajnime të disa mujore. Për rezultatet, për sa në përfillim shembull besoj që 5 inspektorë nuk janë të mjaftueshëm për arsye se kemi gjatë. Për sa janë ato 5 inspektorë? Sa punë mund të bëjnë? Po prej datës, dhe më thonë, marrjen e licencave, ato do të dalin në teren, do të bëjmë mbikëqyrje inspektuese të gjithë institucioneve, por me, se shiqoni, a di çfarë është problemi? Problemi është se nuk mund të një institucion i sapo formuar të krije të gjitha gjërat me një periudhë shumë të shkurtër, dhe më thonë, krejt varet nga buxheti që e ke, ti mbas buxhetit do të planifikosh dhe do të organizosh për në të ardhmen, për inspektorët. Për... Unë e kam të qartë, zotëri Seni, po jemi shumë me vonesë. S'mund të themi për se me vonesë. Për vonesë, shembull, për arsye se unë nga data e emrimit, me njëherë kam filluar dhe unë kam qenë vetëm i punësuar atje dhe të gjitha punët administrative kam qenë i cili çdo kund kam shkuar vetë dhe i kam kritë të gjitha punët vetë në institucion në institucion. Nuk e pata me ju personalisht, po për institucionin, për inspektorati që është themeluar me vonesë. Zotri Iseni, kur i filloni, kur mund të presim inspektimet zyrtare të themi në teren për të parë deri ku është implementimi i ligjit në të përdorime në gjuhëve në për institucione, se kam përshtypje se këtë flasim tani ne të di këto. Inspektime, dhe me thanë, prej datës së marjes së licencave të inspektorit, prej atë datë, kur do të meren licencat inspektorit, prej atë datë, inspektorit do të dalin në teren dhe do të bëjnë mbikëqyrjen inspektuese të gjithë institucionet shtetërore të Republikës së Maqedonisë së Veriut. A ju bjetë prafërsisht? Prafërsisht do të llogaritem 9 muaj dhe 3 muaj, prafërsisht një vit. Edhe dua ta ceki këtu për arsye se nëse marr ndonjë inspektor nga ndonjë institucion tjetër, ata të cilët e kanë krijer pjesën e përgjithshme, domethënë 3 mujorin, për ata domethënë do të vleje vetëm 9 mujori. 9 mujorit që të jetë licencuar në bazë gjuhës. Domethënë mund të kemi edhe për 9 muaj inspektimet e para, pjesa tjetër që do të jetë për mungesa e inspektorëve të mjaftueshëm në fillim. A u le hapësirë institucioneve për të ikur obligimit ligjor? Po mund të themi edhe po, edhe jo. Pasi... Bani sinqert. Po, ndoshta edhe po, për arsye se deri sa inspektorët të dalin në teren, ato ka një hapësirë pak më ashtu, për prapë se prapë, unë besoj se me të gjithë institucionet do të kemi marrëdhënie të mira, unë prej momentit kur të fillojnë inspektorët me trajnim, unë do t'i vizitoj të gjithë institucionet shtetërore, do mundohem të gjithat e do t'i informoj lidhje me inspektoratin dhe besoj që ne jemi një shtet multietnik, dhe më thënë, duhet t'i respektojmë vlerat, besoj që si cilë institucion për do t'a respektoj edhe ligjin,
aktet në ligjore që ashtu që besoj që do ja dalim mirë. A mungon më vullneti politik për të zbatuar ligjin? Jo, s'mund të them. Unë s'mund të them që mungon, dhe më thënë ka vullnet politik, po prapë se prapë është periudhë kohore, dhe më thënë punët ndonjëherë nga dalë arinë aty ku duhet. A mund na përcaktoni paraafërsisht një afat kohor se kur paraafërsisht do të mund të implementohet tërësisht, të themi, gjua shqipe në gjitha nivelet, horizontale, vertikale në për institucionet, paraafërsisht? Po afat kohor, dhe më thënë, nuk mund të them paraafërsisht se mos dal nga kompetencat e mija, dhe më thënë, tash të flas diçka shembull që s'mund të paramendoj një afat kohor kur do të jetë ajo, por prapë se prapë ne si inspektorat do të bëjmë maksimumin, do të japim që të respektohet digjusia në tërë Republikën e Maqedonisë. Qëfar mendimi keni, a është ose jo e realizuash me implementimi Shqipës në gjytësor prokurori? E them këtë sepse u keqë përdor rekomandimi i Komisionit e Venecijës për të bërë huti të themi se ligje në fjalë nuk mund të implementohet në këtë dy fusha. Po shqitjoni, këtu ka është formuar një komision të cilën unë s'duhet të futëm në atë përarsia se me të vërtet nuk janë kompetencat e mija të bisedojnë lidhje me atë. Besoj nëse do të ketë një ndryshim atë, do të ndryshohet edhe lidhje. Unë nuk besoj që ndë një subjekt politik shqiptar, dhe me thënë, do të pajtohet me atë që të ndryshohet lidhje, shembul mos përdorën digjusia në uniforma, paraja ku bisedoja. Jo, edhe besoj që për mua personalisht une nuk e shoh diçka pse mos përdoren ajo është në gjyqësi dhe prokurori e keni fjalë. Po. Është realizueshme. A keni informacione ndoshta deri kur kanë arritur ata këto dy institucione me përgatitjet për implementimin e shqipe? Për momentin nuk kam informacione lidhje sa i përket drejtësisë dhe. Atëherë në këtë moment në të cilën ndodheni, si do t'i detyrojni për shembull institucionet shtetërore të implementojnë ligjin në fjalë, sepse ose të themi si do të veproni në këtë rast, a ka alternativë tjetër që zëvendësojnë të themi gjobat të cilët tani nuk mund t'i shqiptoni se s'keni inspektor? Po shiqo, ne nuk duhet të detyrojmë, ato duhet të jenë vetëdijshëm si cili institucion, si cili që e udhëheq me institucionin duke llogaritur ministra edhe me radhë hierarkisë. Ne nuk kemi të detyruar ato të besoj që ato të janë të vetëdijshëm dhe besoj që duhet se cili duhet të respektojë ligjin dhe të punojnë bazë ligjit. Të gjithë ata të cilët nuk punojnë dhe nuk do të punojnë në bazë ligjit, nuk do të respektojnë ligjin, dhe me thënë, do t'jenë të gjobitur. Kur i përmendimi edhe gjobat, më tregoni se si është kurniza ligjore, të më thënë, saj përket gjobave, prej sa dhe në salje vizin gjobat? Saj përket në bas ligjit për përdorimin e gjuhë, gjobat janë 4.000 dheri 5.000 euro dhe 30% e 4.000 5.000 euro, dhe me thënë, do të dresohet për udhëhecin të cilën udhëhecin institucionin. Zotërisini në kaq pyetja pata për këtë intervistë, nëse keni diçka për të shtuar e që nuk kam pyetur urdhëroni? Diçka të veçantë nuk kam, vetëm kisha lutur të gjithë udhëhecit e institucioneve shtetërore, dhe më thanë ata të cilët ende nuk janë duke i respektuar digjusin, ta respektojnë digjusin, për arsye se ne jetojmë një shtetë multietnik, dhe më thanë dhe ato jenë vlera evropiane dhe besoj që në të mirën e qytetarëve është respektimi i digjusisë. Faleminderit që ishit pjesë intervistës ja borën e të vëmëtje. Ju faleminderit edhe juve për ftesë. Të nderuar të leshikus në këte e përmbyllim intervistën, faleminderit që në ndoqët, bashkë miru pafshim javën e ardhshme.